5 muaj pas zgjedhjeve, kryeministri sikundër pam prezantoi sot në kuvent programin e qeverisë për 4 vitet e ardhshme me 5 shtylla dhe 19 pika. Seanca vjon edhe në këto momente mes debateve, por çfarë programi është ai dhe a do të marrë frymë ekonomia shqiptare në 4 vitet e ardhshme? Do diskutojmë në studio me Eno Bozdon nga Partia Demokratike, ekspert ekonomi. Mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit. Çfarë ju ka bërë përshtypje në këtë program? Është një program propagandistik, është një program realist, bazohet në parashikime të vërteta? Çfarë programi është? Ajo që më ka bërë më shumë përshtypje, ndërsa lexoja programin shumë faqesh të qeverisë, që dje në fakt kur u shpërnda, ishte mënyra se si prezantoi realiteti ekonomik, social-ekonomik në Shqipëri, dhe se si në mënyrë thellësisht si përfaqësore reklamoheshin ato të shoqëruar arritjet e qeverisë në këto 8 vite, por fshihej pjesa më e madhe e të vërtetës. Për shembull, ta ilustroj. Me të drejtë raporti hapemi me dy çështje që kanë lidhje me atë që na kanë trunditur më shumë, tërmetin dhe pandemin. Por ndërsa lexon shifrat që jep zoti Rama, ose ne jetojmë në një realitet thellësisht të ndryshëm, ose pastaj shifrat janë të gënjeshtra. Për shembull, entuziazmi në tejkalimin e pandemisë është absolut. Mburet vetëm puna e qeverisë dhe thuhet, flitet për mbështetjen e madhe që qeveria i ka dhënë të gjitha institucioneve për çështjet pandemisë do t'i japi. Në një kohë që praktikisht edhe sipas raportit të publikuar së fundi nga Bashkimi Evropian, Shqipëria është vendi me vdekjet më të larta në Evropë për shkak të Covidit, për frymë të popullatës, dhe ndihmën jo më të vogël, se shpesh kemi qenë studio, ndihmën inekzistente ekonomike të dhënë kundrejt ekonomisë reale dhe familjeve shqiptare, kundrejt edhe shteteve tjera të krahasueshme me zhvillimin tonë, siç janë Maqedonia, Kosova, Malizi e tjerë. Pra, ndërsa flitet për tërmetin, duket sikur praktikisht 80% të gjithë sforcos për të rindërtuar shtëpitë e prishura, për të lehtësuar vuajtjet e familjeve tashmë janë, pra ka hyrë në një rrugë të lumtur e zgjidhet. Madje vjet dhe afati pranvera e vitit 2022 që të mos ketë më asnjë gjurmë tërmeti në Shqipëri. Unë jam gati këtu të them që praktikisht do të kalojnë edhe vite të tëra dhe Edi Rama të paktën me statistikat që kemi, gati 10% e apartamenteve dhe infrastrukturës është tashmë, jo më shumë se 10%, pra praktikisht ju shikoni që realiteti që shpalos programi qeverisës është një realitet si Liza në botën çudirave. Është diçka që ti e lexon dhe ngelesh pa frymë dhe thua, nuk ka mundësi që unë jetoj në këtë Shqipëri kaq të lumtur e kaq gëzuar. Dhe ndihesh fajtor për mendimet e këqija që ti ke kundrejt Edi Ramës, që ke pasur gjatë këtyre 8 viteve, ndoshta të vjen dhe dëshira për të bërë autokritik. Është të mërshme çfarë shpërndet. Nuk ju bëri përshtypje zoti Bozo që 8 vite në pushtet dhe ende kryeministri në këtë raport krahasohet me PD-n e me qeverisjen e Partisë Demokratike, nuk do duhet të kishte bërë një bilanc arritjet nga qeverisja, nga 4 vitet e para të qeverisjes dhe pastaj me mandatin e dytë? Nuk më bën përshtypje, sepse kushëri i tij i parë praktikisht krahasoj me kone zokut, është një frymë e përgjithshme kjo të krahasohesh me kundërshtarin, por tutje të gjithë shakave. Ajo që mua më bën përshtypje sot, është fakti që ndërsa Shqipëria vuan në mënyrë të pandershme, do të thoja unë, në mënyrë sfilitse pasojat e tërmetit dhe të pandemisë. Madje pandemin nuk mund të themi vuan pasojat, se pandemin e kemi sot më të fortë dhe më shkatruese se kur, për cilën asnjë nuk flet, sepse sigurisht që Shqipëria ka, qeveria ka më shumë hallë se sa jetë e njerëzve që vdesin çdo ditë. Prisja që pjesa kryesore e programit të adresonte minimalisht në letër çështjet kryesore që shqetësojnë ekonominë shqiptare. Cilat janë këto çështje që kanë mbetur pa adresuar? Monopolet, për të cilat monopolet e krijuara nga qeveria me ligj dhe pa ligj, për shkak të ngurcimit të infrastrukturës së tregut. Monopolet që kanë lidhje me klientët e qeverisë, monopolet që gjitha raportet duke filluar nga FMN-ja, nga banka botërore flasin në një treg të vogël si Shqipëria, ekonomik shumë të vogël si Shqipëria, pothuajse çdo sektor i jetës ekonomike të vendit është i kapur në një mënyrë apo në një tjetër. Monopolet spari. Së dyti, taksa progresive që lavdërohet si çlirimi i shqiptarëve. Kur ne të gjithë e dimë dhe kjo është çmenduria, pastaj ne të gjithë e dimë që taksa progresive është kritikuar rënd nga banka botërore, është kritikuar rënd nga Fondi Monetar Ndërkombëtar.
praktikisht ka sulmuar dhe ka shkatruar shtresën e mesme, atë shtres mesme që ne kemi, ndërsa programi flet për mbështetjen shumë të madhe që taksa progresive I ka dhënë shtresës mesme dhe se si do të vazhdoj të jap. Çfarë tjetër? Klima e biznesit. Të vazhdoj më tutje. Po. Urdhoni. Jo, për shembull, më bëri përshtypje flitet për një rritje ekonomike çdo vit me 4.5%. Do vi atje. Do vi atje. Ajsa ka qenë në 2019. Më lejoni të vi atje. Le të flasim për çfarë tjetër? Klima e biznesit. Klima e biznesit në 4 vitet e fundit në të gjitha raportet janë 7 apo 8 raporte të përvitshme ndërkombëtare. Dhe raportet që vijnë nga dhomat e tregtisë dhe industrisë, dhoma amerikane, përpara 3 ditësh, dhoma amerikane, përpara 3 ditësh apo 4 ditësh. Ka vite që ka përkeqësim dhe thotë është indeksi më I ulët I besimit në ekonomi që në vitin 2012. Pra që në vitin 2012, të mos harroni 2012, Shqipëria ende ishte si pasoj, ishte prekur si pasoj e krizës së madhe globale të 2008, 2009, 2010. Pra, klima e biznesit që është problemi problemeve, nuk preket dhe nuk ka qofte edhe një fjalë të vetme për të njohur situatën ku jemi dhe reformat që do të nërmerë... Jo, ka disa fjalë për irë të vërtetës, premtime për biznesin e vogël zero taksa, 50 milion euro për turizmin, nuk po flasë për të, 5.000 euro për ata emigrantët që hapin biznesin. Klima e biznesit kjo, Beti, më falni. Klima e biznesit nuk është kjo. Unë po flasë për çështje që kanë lidhje me... Pjesën makro? Me pjesën makro. Këto janë masa apo instrumenta për të ndihmuar një sektor apo për të mbështetur një sektor tjetër. Klima e biznesit, si bëhet biznes në Shqipëri? Pse nuk flet kryeministri që Shqipëria ka rrëshkitur kështu disa vende në raportin Doing Business të Bankës Botërore? Do duhet ta bëj opozita këtë. Opozita ka bërë, ka pasur një program jashtëzakonisht mirë dhe premtimi I opozitës në zgjedhjet e kaluara ka qenë Shqipëria brenda 2 viteve në 30 vendet e para të bërit biznes. Dhe mos kjo është realizueshme, është plotësisht realizueshme nëse bëhen reformat. Është plotësisht realizueshme nëse luftohet korrupsioni dhe bëhet më profesionale administrata, por kryeministri nuk ka lidhje me këto gjëra. Zoti Bozdo, në këtë plan 4 vjeçar flitet për rritje pagash, flitet për rritje gjithashtu pensionesh, çka duhet ishte indeksim që e përmban ligjin, jo një premtim apo sikur kryeministri po I bën një nder pensionistëve. Çështja është ku do të gjenden këto para? Atëra. Nëse un shoh që çështjet kryesore tipike të shtyllës ekonomisë nuk preken, ose kur preken, preken në mënyrë si përfaqësore dhe të gënjeshtër. Dhe çfarë renditet ajo? Duke futur në ekuacion dhe faktin që kemi një ndër qeverit më të dopta që unë kam parë ndonjëherë, me pa emra ose pa personalitete, me njerëz që nuk kanë folur ndonjëherë dhe nuk I di njerëj çfarë mendon ministri apo ministra e financave për çështjet e borxhit, sepse nuk përmendën borxhin publik këtu, që është laku në fytyn e të varurit praktikisht. Çfarë mendon qeveria për borxhin publik? Ka dhënë një premtim që është absolutisht I pamundur, por nuk është e mundur. Nuk është e mundur një gjë të tillë, sepse borxhi publik. Sa ka rritur borxhi tani? Po nëse ne zbatojmë 6%? Jo, duhet të jetë diçka më shumë se 90. Nëse ne zbatojmë rekomandimet e Bankës Botërore të FMN-s për të futur në borxhin publik, të gjitha kontratat koncensionare, pagesat ndër vite, shtrirën vite, plus detyrimet e prapambetura që Zoti e di se sa janë tashmë, borxhi publik I afrohet 90%. Dhe kjo është një shifër e tmerrshme për një ekonomi kaq pak konkurruese si Shqipëria. Dhe këtu hidhemi pasaj tek pyetja juaj, si mundet pa reforma, pa luftën kundër korrupsionit, pa përmirësimin e klimës biznesit, pa mbështetjen që mund t'i japim të rinjve, nuk flitet as për të rinjt, nuk flitet as për emigrimin masiv, as për ikjen e forcës punës, as për faktin që sot në Shqipëri nuk gjen më njerëz të trajnuar profesionalisht në zanate të ndryshme, se të gjithë kanë ikur në Gjermani apo në vende të tjera. Si mundet Shqipëria të realizoj një rritje ekonomike 4.5%, kjo është absolutisht e pamundur, Beti. Kjo është një gënjeshtër dhe gënjeshtër dhe gënjeshtër e madhe. Dhe këto janë çështjet me të cilat unë besoj do t'i trajtojmë... Zotë Bozdo, ka një shqetësim tjetër, si do t'i amortizoj qeveria, se dhe këtu sërish bëhet fjalë ku do t'i gjej burimet financiare për të gjitha ato kostot e larta që do t'ken koncesionet, PPP-t, të investimet, qoftë edhe investimet në infrastrukturë apo projektet. Ka gjetur qeveria ato. Apo projektet e reja. Unë siguroj që I ka gjetur. Po nga do dalin, sepse ato do të fillojnë të paguhen. Patjetër. Vit pas viti. Ndërsa do shohim shumë shpejt, ne do shohim çështje 2 muajsh, ne do shohim paketën fiskale, buxhetin dhe paketën fiskale. Dhe ju do ta kuptoni që pagesat e koncensioneve, të gjitha koncensionet që ne I kemi identifikuar si të korruptuara, si tutje logjikës tregut, si koncensionet që prodhojnë monopole, ku diun çfarë, pa u futur në koncensionet e tmerrshme të inceneratorëve, ku inceneratorët s'ka dhe pagesat prej vitesh vazhdojnë me miliona e miliona euro,
pagesat janë të parat që shlyen në listën e buxhetit shtetit të shpenzimet. Janë pagesat së pari dhe pastaj çfarë të ngelet, pra sa mund ngelet, gjithmonë më pak në vitet që vijnë, do të shkojnë për shkolla, për ujësielsa, për mbështetje, për instrumenta, për punësimin e gjithë tjerave. Kështu që këtu nuk është për të qarë hallin qeveria, qeveria është shumë e qartë dhe Rama më saktë është shumë e qartë. Konsensionet do paguhen. Miqt nuk do ngelen pa lek përsa ko kanë këtë kryeministër. Për ne të tjerët pastaj është shpreha e famshme, ngrohuni diell nëse diell ka akoma. A ofron një model ekonomik ky program katërvjeçar qeverisës? Shikoni, pra, një model zhvillimi. Ku do bazohet zhvillimi i Shqipërisë, ekonomisë shqiptare në katër? Më lejoni me shumë kuriozitet pas dy kapituj të programit që kanë lidhje me bujqësinë e turizmit. Me shumë kuriozitet. Spari nuk përmendet fare njëherë në program që këto dy sektorë do jenë prioritar, ose përmendet në mënyrë shumë të përgjithshme. Dhe s'dyti, që është më e rëndësishme, mos harojmë që këto janë dy sektorët më të prekur, pavarësisht se nuk flitet shumë për to, nga pandemia. Veçanërisht turizmi ka qenë prag kolapsimit. Kush e di sa ndërmarrje kanë falimentuar, por asgjë nuk dihet. Veçanërisht fermerët për shkak të mungesës së lëndëve të para që u vonuan, për shkak të mungesës së kreditimit të shoqërive të kreditit, të institucioneve financiare jo bankare, të cilët një pjesë tyre edhe falimentuan, nuk kanë pasur akses. Dhe kemi parë dy raste të rënda vetvrasje të fermerëve që nuk kanë pasur me çfarë të paguajnë kreditë. Nuk kanë pasur akses në likuiditet. Çfarë kemi kërkuar ne si opozitë në atë kohë? Ka qenë një linjë likuiditeti për fermerët dhe një linjë mbështetje menjëhershme atë që bëri gjithë bota, nuk ishte nevojë fare të shpikë rrota. Pra, turizmi dhe bujqësia, të cilat së bashku janë minimalisht 25% deri në 30% të GDP-së së vendit. Madje nëse në turizëm ne fusim e shikojmë në siç e përkufizon Organizata Botërore e Turizmit, mund të shkohet edhe në 35% të prodhimit brendshëm të vendit. Atëherë si ka mundësi me për bujqësinë nuk flitet fare, disa instrumenta që kanë lidhje me mbështetje të drejtë për drejtë dhe më shumë jep Evropa për bujqësinë nga shteti shqiptar, por dhe ai sa ka premtuar Edi Rama, 70 milionë euro në vit janë pothuajse sa gjysma e Maqedonisë. Në një kohë në që në realizim më të mirë, Edi Rama për bujqësinë ka dhënë 6 deri në 7 milion euro në vit. Pra shikoni çfarë gënjeshtre në diell. Për turizmin, çfarë flitet asgjë. Ku janë instrumentat për të mbështetur turizmin? Dhe instrumentat janë të drejtë për drejtë për të rrimë më këmbur operatorit turistik nga humbjet e tmerrshme që kanë provuar, pavarësisht se ky vit për fat mirë që e goxhami i lehtësuar, po nuk ka qenë viti më i mirë, dhe instrumenta të tërthort që kanë lidhje me forcën punëtore. Të gjitha ankohen që të rinjt kanë ikur, ku kanë ikur në Greqi. Po, atje ku punohet dhe atje ku fitohet. Për arsimin dhe shëndetësinë, zoti Bozdo, çfarë parashikon programi? Se kur flasim për turizmin, duket sikur është luks krahasuar me shëndetësinë. Absolutisht jo. Thuhet një shifër në program që nuk e di sa qëndron, ngjelet për të parë, që mbështetja totale e gjithë për shëndetësinë në të gjithë sektorët ka qenë 5% e prodhimit të brendshëm bruto. Unë vështirë se e besoj këtë shifër, megjithatë i lë, le të themi, beneficën e dyshimit, por unë di diçka, që nëse ka një çast kur sistemi shëndetësor falas, shëndetësia falas e Edi Ramës, ka dalë lakuriq për në shqiptarve, duke kuptuar në çfarë vrimet të zezë ka hyrë. Në ka një çast ku kriza është më e thellë se kur, ka qenë ekspozimi saj ndaj pandemisë Covid, i cili duket sikur nuk rresht së prodhuari viktima, 6 apo 7 ishin jetë të humbura sot, që raportohen, sepse mund të ketë tjerë që se raportohen, dhe me mira, kur raportohen 800 apo 900, ta dini që këtu smuren për dit 5 apo 6.000. Dhe këto 5-6.000 nuk mbështeten as për blerjen e një aspirine, as për blerjen e aspirine nuk mbështeten nga qeveria. Shikoni çfarë ka bërë Kosova, shikoni çfarë ka bërë Malizi, shikoni çfarë ka bërë Maqedonia, përveç masave shumë të rrepta, të justifikuara, mbështetje konkrete për ekonominë dhe mbështetje konkrete për familjen. Edi Rama masa nuk ka, Edi Rama komision teknik nuk ka, se e bën vetë gjitha llojet e roleve, dhe nuk ka as mbështetje për ekonominë dhe këtu jemi në nivelin e... Me këtë program qeverisës, si parashikohet jetë mirëqenia e një familje normale shqiptare pas 4 vitesh? Shumë e vështirë për ta thënë pas katër viteve koncesione. Shumë e vështirë për ta. Por atyre që paguajnë këto taksën progresive. Pas 4 vitesh nuk e bëj. Nuk e parashikoj dot. Po mua më trembin patjetër. Mua më trembin dy të dhëna. Dy të dhëna. E dhëna e parë që më tremb më shumë, që duhet të fusi gjithë Shqipërinë në mendim, jo vetëm opozitën, ose një pjesë të opozitës, ajo që e mendon, faktën, është fakti që 70% të rinjve duan të ja mbathin
dhe mbi 60% e familjeve të sapo formuara mendojnë që jetën e tyre, çifteve të reja, ta ndërtojnë diku tjetër. Nuk i zgjidh punë kjo, ky 1 milion lekësh mbështetje dhe zbutje interesi për blerjen e një shtëpie? Domethënë, okay. Këto janë gallata e Ramës, e radhës së Edi Ramës. Më falni që flas me këtë shprehje. Këtu problemi është që çiftet e reja, të rinjt, po dhe mosha ime, që nuk hymën të rinjt. Jo, duhet të kujtojmë kryeministrit që minimalisht një shtëpi e re normale kushton tek 100.000 euro. Po nuk ka lidhje me këtë Bedi, ka lidhje me faktin që po kryeministri mund t'i japi edhe 20 milionë euro. Tregu i banesave të reja sot dhe sa kushton një shtëpi? Kjo është e vërtet. Për kryeministri mund t'i japi edhe 20 milionë lek. Ndoshta edhe 30 milionë lek. Po në çastin që prindit e rinj mendojnë që nuk vlen të hedhin restin e parave për të blerë një shtëpi, sepse jeta në Shqipëri nuk vlen më dhe nuk ndërtohet. Kur të rinj duan të ikin, kur nuk gjen më profesionist, atëherë më thoni ju këto masa për çfarë vlejnë? Këto masa nuk janë as pak zbutse, janë për të futur në një program, do të shikojmë, jam shumë kurios të shikojmë se sa do të zbotohen. Çështja kryesore e këtij vendi është braktisja e madhe, humbja e shpresës nga të gjitha anët. Humbja e shpresës nga të gjitha anët. Dhe ky është problemi kryesor. Dhe një qeveri normale, apo serioze, duhet... Nuk i përmonte kryeministri as të larguarit, as emigracionin e shumë... Po kryeministri ka një filozofi tjetër për këtë. Nuk ekziston fare në këtë program qeverisës. Dhe fare. Unë shqetësimin, sepse diku flitet për masa për punësimin e ku diun çfarë, për të rinjt, por shqetësimin kryesor që duhet ishte aja e programit qeveritar, përveç rimëkëmës ekonomike nga pandemia, pandemi nuk e zgjodhi kryeministri, asërmeti nuk e prodhoi kryeministri, e gjeti. Pra, një paket e plot për ekonomin për dalë më me vrull nga pandemia, nëse pandemia do të mbaroj. Dhe e dyta, çështjen e rinis dhe çështjen e shtresës mesme. Unë personalisht do t'i quaja kryesoret në rimëkëmbjen e ekonomisë. Nëse njerëzit u ikin, këtu nuk ka për të mbetur më njerëj, dhe pastaj ta harroj kryeministri, jo 4.5, po 0.45 do të jetë rritja ekonomike. Dhe ky është problemi kryesor i kësaj qeverie. Jo, problemi, një nga problemet kryesore të qeverisë ishte jo kërcënime dhe as negociator të huaj për të bashkëpunuar me opozitën. Po. Kjo ishte, ky ishte plumbi i artë që zgjidh të gjitha problemet tona. Kryeministri më në fund, sovran, ka vendosur që për të gjithë problemet me opozitën, të mos përdorë asnjë tuaj. Dhe ky është një lajm i jashtëzakonshëm, i mirëpritur dhe ndoshta vetëm kjo deklaratë e kryeministrit mund të arrijë që rritja ekonomike ta tekaloj 4.5%, që të rinjt mos ikin më jashtë, që Shqipëria mos shikohet më si vendi i shpresave të humbura apo i brezit të humbur. Kjo është, kam përshtypjen zoti Bozdo se opozita edhe pa deklaratat e Ramës ka boll probleme për të zgjidhur tani. Pikërisht kur kryeministri, ish kryeministri Sali Berisha ka nisur sot turin e takimeve me takimin e parë dhe ku ka kërkuar ndjes që solli në krye të Partisë Demokratike Lulzim Bashën që sipas tij spastroi partin. Por jo vetëm kaq, zoti Berisha ka deklaruar se do të nis mbledhjen e 1500 firmave për të mbledhur Këshillin Kombëtar. Çka do të thotë, do të kërkojë largimin e zotit Basha, shkarkimin e tij si kryetari i Partisë Demokratike. Si e mëso duket, mëso duket. Është një rrugë që mund të çojë diku? Mund të prodhojë ndonjë rezultatin e shpresuar nga Sali Berisha? Nuk e di çfarë mund të prodhojë. Ajo që them është që është ironike e madhe që ndërsa lexohet programi i qeverisës, ndërsa gjithë vëmendja, gjithë opozitarizmi duhet përqendrohet tek Rama dhe tek katastrofa e qeverisë tij, Partia Demokratike ndodhet në të gjendje. Dhe ndodhet në gjendje për dy njerëz, për hir të dy njerëzve. Sali Berisha, Lulzim Rall, Basha. Ky ka prodhuar i pari, ka prodhuar të dytin. Ndjes mund të kërkoj, por jemi shumë vonë tashmë. Kemi hyrë në një proces që nuk dihet si mbaron. Dhe shqetësimi im kryesor është demokratit thjesht, shqiptarit që i ka humbur prej vite shpresat e Edi Rama, por shikon opozitën si i vetmi instrument për cilë ndryshimin. Dhe kjo parti ka qenë instrumenti dhe vazhdon, dhe duhet perceptuar si instrumenti më i fort që ka shoqëria shqiptare sot për të cilë ndryshimin. Çfarë i themi ne me këtë gjë? Ku jemi ne kundrejt pritshmërive të shoqërisë shqiptare? Opozitat nesme nuk mund të ngrihet nga modeli 1 dhe modeli 2, i si përpërmendur. As tek njëri, as tek tjetri. As me luft me styre, as me bisedime me styre, opozita duhet në gjallë shpres, dhe më vjen keq të them këtë shpres, sot nuk e në gjallë do të më. Veçanërisht në ciklin ku kemi hyrë pas humbjes zgjedhjeve të fundit,
duhet mendojmë mirë se çfarë duhet bëjmë. Kemi një aset. Ka një rrugdalje? Po, ka një rrugdalje. Ringritja e PD-s, pa njërin dhe pa tjetrin. Ringritja e Partisë Demokratike. Dhe unë besoj që pavarësisht se çfarë pasurohet sot në media, pavarësisht çfarë thuhet, demokratët janë mendje ftohtë dhe me emocionet përmbajtura. Ata e din që duhet një PD e fort, si e vetëmja mënyrë për të rëzuar Edi Ramën. Kjo PD nuk prodhohet më nga dy personazhet historik tashmë. PD-ja duhet të ringrihet nga e para. Të tjerë personazhe, i ndryshim leadershipi, ndryshim përqasje ndaj shoqërisë shqiptare, ndryshim fytyra që profesojnë Partinë Demokratike, ndryshim kauzash politike, ndryshim verbi politik, ndryshim i gjithë shkaje. Nëse e bëjmë këtë, mund të rrezojmë brenda 2 vitesh Edi Ramën. Mund fitojmë zgjedhjet lokale që janë atje. Nëse nuk e bëjmë këtë, ne do të vazhdojmë të jemi të ngjecur në çarkun tonë. I ka Partia Demokratike burimet njerëzore tani më që janë larguar, janë distancuar, edhe janë lodhur, edhe janë zhgënjur shumë njerëz nga Partia Demokratike, pavarësisht votave që ka marrë në zgjedhje, se më bëri përshtypje tek dëgjoja militantët apo adhuruesit e Zotit Berisha thonin, ja kemi dhënë votën Lulzim Bashës, vetëm sepse na keni thënë ju. Beti është e vërtet. Unë shoh një zhgënjim të madh, mërzitje të madhe, me nefergizëm gati-gati, por ndjesia ime personale është që nëse ky ekuacion zgjidhet ashtu si duhet, të gjithë do të kenë sy nga opozita, sepse problemi kryesor sot i Shqipërisë është Edi Rama. Ai është duke sakrifikuar vendin e tij për hir të vetes dhe të miqve të tij. Ky është problem kryesor. Por nëse shohim që mjeti kryesor që kemi për të zgjidhur problemin është edhe një problematik se Edi Rama vet, atëherë çfarë do të prodhojë kjo situatë? Ku do shkojmë ne me këtë gjë? Dhe mendimi im sot është për të gjithë demokratët e ndershëm, ata që kanë 8 vite që kanë sakrifikuar në mënyrë të tmerrshme, janë përplasur në policinë, janë pa punë, janë rrahur, janë emigruar, fëmijët i kanë ikur. Ata duan zgjidhje, shqiptarët duan zgjidhje, dhe zgjidhja nuk vjen duke për t'i vozdik kush fiton derbin. Pavarësisht se Zoti Berisha është brenda gjithë drejtës ti me të gjitha mekanizmat për të kundërshtuar çka në mënyrë të pandershme dhe të pasinqertë u prodhua në 20 minuta vendimarrje personale Lulzim Bashës. Unë këtë e njoh, por mendoj që zgjidhja tashmë i ka përcen të dy. Dhe kështu do të jetë. Dhe shpresoj shumë që kështu do të jetë. Dhe kam përshtypjen që shumica e mendon pikërisht këtë gjë, pavarësisht se është shumica e heshtur ende e pa artikuluar. Faleminderit shumë Eno Bozdo që ishit në studio. Faleminderit. Nderuar televizionistë, se edicioni qendror i lajmeve përfundon këtu. Ju uroj shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Ritakohemi nesër në orën 20. Mirupafshim.